i harruar nga të parët e ti. Fshati Sfirc mund të kthehet në një atraksion botror, falides së këtij djaloshi. Përshëndetje, jemi këtu tek fshati Sfirc, fshati kodronor malor i komunës Medvegjës në kufi me Kosovën. Kjo këtu që po shihni është një shtëpis shumë e vogël që e kam ndërtuar. Ka fillu gjyshim, por domethënë tash po ndërtoj. Është në proces e si për domethënë regjistrim tek libri i Genisit si rekordi i shtëpis më të vogël në botë. E ndërtuar në vitet 70, kjo shtëpi 9 metra katror, dikur shërbente si depo për ushqime. Rolin e njejt e pati deri në fundin e viteve 90, kur i gjithë fshati mori rrugën e mërgimit. Sot, muret e saj, ruajnë historinë qindra vjeçare të këtij fshati. Po për ndërtimin e këtij objekti që kam pas plan, kam pas njerëz që në fakt kanë dashur me më dekuraju, kanë thonë nuk ja vlen këtu, janë largu krejt njerëz. Po, shumicën e kam bo vet. Gurt, një pjesë madhe i kam marrë prej fqinit tem që është këtu që 21 vjet i vetëm, më thonë Bajrami, cilin e përshëndes. Edhe më kanë ndihmu dhe më thonë me gurt, më kanë ndihmu me dyrë dritare, po shumicën i kam bo vet, sepse edhe hapësira e vogël e limitume për me punu. Gurt, tullat, pastaj objekte të tjera që i kam vendosur në muri, i në kam prej shpiz vjetër, ose prej objekteve tjera. Pastaj ka pas objekte të qelë që të shamu si të shisheve të qelë që i kam gjetë këtu që s'ka pas as në beturin aku mi hudh edhe kam pas një ide mi vendosë në muri edhe mi ngjyros pak pastaj kur djele reflekton në këtu një farë drite në me thonë ndryshe edhe të aja më besoj që më ka pëlqy më karë si ide dhe ashtu këtu do lopt i kam marrë të shpisë vjetër i kam reciklu në muri njëtë edhe nanën tjetër të mini shtëpizës. Gjithçka brenda kësaj shtëpie miniatur duket e veçantë, por pjesa më interesante për mua është një hartë me fshatrat dhe popullsinë e kësaj ane. Kjo është një hartë që e kam punu në vitin 2017, është tregon gjitha fshatrat e komunës Medvegjës, prej Gajtanit të epërn që duket nga dritarja ime, më thonë prej Sfircës dhe rrë dhe Gajtania përmjanë në bitë 30 km, është një loj panorame që nuk e kanë domethënë se cili person, vetëm se nuk janë kushtet akoma të rrugëve të ndrequra, si për ndryshë është një region shumë i mirë malor, pjesë e malësisë Gollakut. Këtu janë gjitha fshatrat. Pastaj ngjyra ku që erët tregon ku janë fshatra etnike 100% të pastra shqiptare. Le t'i kthehemi edhe një herë shtëpisë. Sipas pronarit, unike e bën perimetri. Kam verifikuar me qindra burime apo sources në internet me shiku a ka ndo një tjetër që është më vogël. Kam gjetë disa që janë më të ngushta, por jo me metra katrore si kjo. Në më thonë, gjitha janë minë metra katror, ose nuk janë objekte legale. Kjo është një objekt legal që gjindet në kadastar, në më thonë në regjistër, edhe është legale. Është ndërtuar njëtë nivel si shtëpia që është shtëpit e tjera këtu. Në më thonë, nuk është një objekt arti, por është një shtëpi, epse në atë kohë kanë shumë e vogël dhe është ndërtu. Tash nëse në vitin 2002 nuk e di alion leje për ndërtimin e shtëpive kaq të vogla, po në atë kohë është ndërtu, është legale, edhe kam verifikuar me qindra burime si e ceka, nuk kam gjetur një më të vogël me metra katror. Sfirca ka vite që është braktisur nga pjesa më e madhe e popullsisë. Aty tani më jeton një banori vetëm, e ndërsa brenda kësaj shtëpie ruen disa kujtime më shumë nga familja Zeqiri. Këtu janë disa objekte që une i kam vendosë në muri, si një mini muzejnit në ku, sepse më kalon për shtypje. Ka dhe tjera objekte që nuk i kam mund të mi vendosë, për shkak të malsis. Objekti ma i malë që është kjo, kjo është një sharë e vjetër, e përdorë nga gjyshim, edhe nga baba jem, do më thonë, e ka përdorë, për me prej lisa, gjitha tjera. Këtu e kam vendosë pari. Këto kanë qenë, do me thonë, kapak të furës edhe të shpëretit vjetër, që është prish, dhe kam marrë në muri me vendosë. Lampat e vjetra që ma nuk bojnë dritë, njëtë si kjo. Gjitha janë mbi 30 vjetë ose 20 vjetë vjetra.
A dhe kjo tepihi që është rrugë? Po, tepihi është ndërtu nga stërgjyshja, është bën nga stërgjyshja ime, me tia Ali, dhe me thonë nga fshati Tupal, dhe ka bërë si dhurat për babin tim kër është martu. Datoj nga viti 1976, edhe është një tepihi që une, për mu ka një vlerë shumë të madhe sentimentale. Se cili do të jetë fati i kësaj shtëpie në procedurat për certifikim në Guinness, do të kuptojmë së shpejti. Certifikimi eventual do të kthente këtë fshat të braktisur në një atraksion turistik.